Alo, përshëndetje, mirë se erdhët në një gotë roze, kush jeni dhe nga flisni? Roze, Arla, që ban? Përshëndetje, Elbasani më duket. Po nga Elbasani e frate. Nëse... Si jeni, zotri? Mirë e frate, që shkëti qeni, që bani? Mirë, faleminderit, mirë. Po ju ndjek kamja i orë, më duket, a, ku di gjam, prit, i sekond, o lefter, sa kena që i ndjekim në këta? S'ka gjë, s'ka gjë. Që e kore? A, që e kore, fal. Faleminderit, faleminderit që na ndiqni nga Elbasani. Atëherë, pyetja është shumë e thjeshtë, zotri, për çfarë shërben ky objekt? Ajo e frate, ajo e ke parasysh futet me, do më thënë, ban këto, e ke, ku janë këto pjesët të specializimeve të këtyne elektromagnetikeve, e ke parasysh? Elektromagnetikeve. Është plastike, është plastike. Është plastik, është plastik, zotri. A, se po bëj shaka, ngjoj sekond, se ngjova atë dhe paraforcin, Ninin. Me Ninin e ka. Po. Do të thënë vetëm O, Nini Nin, dëgjoj, Arla, respekt e frate, se ti e gjete, po le që ban rozi, se ban kot, gjasme, jo pasash për të kap pantallonat. Ajo ka qenë rryp në kohët antikeve, në kohët Cezar, Jul Cezar, gjanat. Atë i kanë pas ba këto gjana, ke parasysh? Po Jul Cezari nuk mbante pantallona, zotri. Po jo Juli e gruaja vet, ku ti gjaun? Nejse. Gota qaje, sa ne kushërina Nuk është, jo, më.